Kreta nuk gjen gjetësi, një tjetër tërmet godet ishullin grek. Greqia ka përjetuar një tjetër lëkundje sizmike. Mediat greke dhe ato të huaja shkruajton se një tërmet ra në vendin ton fqinj dhe epiqendra ka qenë në Kret. Sipas të dhënave sizmiologjike, lëkundjet kanë qenë me magnitud 4.5 të shkallës Richter. Epiqendra e tërmetit ka qenë në det në pjesën jugore të ishullit në një thellësi prej 75 km nën tokë. Greqia ka qenë në qendër të lëkundjeve sizmike këtë verë, pasi në vend janë regjistruar disa tërmete që kanë shkaktuar dëme materiale.